8 netët e festivalit folklorik kombëtar që u mbajt në Kalane Argjiros, kaloi të gjitha pritshmëritë. Pjesëtari i stafit organizativ dhe një herazi skenaristi Pandi Laço, në një prononcim për mikrofonin e RTS Gjirokastra, vlerësoi acurinë e këtij eventi duke shtuar se ishte shumë pozitive, duke nxjerr akoma më tepër në pah vlerat e larmishme që përmban folklori vendit ton, duke krijuar shumë emocion tek spektatorët. Unë mendoj që festivali ka realizuar më së miri atë misionin e ti, kjo jo vetëm duke parë komentet e shumëta në për rjete sociale, sepse ato janë nga meret ai feedbacku i parë, por vetë pjesmarja këtu në Kala ka qenë e jashtëzakonshme. Gjirokastra është një port e hapur për të gjithë, përveç asaj misterit që ka mes këtyre gurve, po është një port e madhe që për mendimin tim gjithmonë do ta presi festivalin. Ka pasur prurje shumë pozitive, disa nga qarqet janë prezantuar në mënyrë të jashtëzakonshme, kanë sjell atë që quhet vërtet folklor, folklor i tabanit, folklor bio, plus këtyre, le të themi, pjesës muzikës popullore qytetare, e cila ndoshta bën pjesë në atë vlerë që është pak më shumë komerciale, jo në kuptimin e keq, por në kuptimin e mirë, për të afruar edhe një lloj tjetër publiku. Ky thesar, këto vlera po transmetohen brez pas brezi dhe në fund fundit ajo që kemi thënë, është ADN-ja, është identiteti i yni. Laço ka shtuar ndërkajse të tilla evente madhështore duhet të bëhen sa më shpesh me synim promovimin e traditave popullore që ka Shqipëria. Pse të mos ndodhi që ky festival të jetë më frekuent, më i pranishëm, ndoshta jo njërë në 5 vjetë, po edhe më shpesh, sepse i jep një impuls edhe qytetit për mendimin tim, turizmit, vizitorve, gjithçka.